Ditën që mbyllë sytë, dielli u përhum befas në horizont. Qyteti u shtang, mbuluar me petkun e zi. Kletëronin pa pra, pa pushim, sheshet, librat, mitingu i poezis. Kosova dëneste për birin e vetë, që anjohu dëshirat e heshtura, dalgët e netve të pagjumta, e kur si Podrimja ti njohu plagët dhembjet Kosovë. Nga do që ecte, zënte në thua, zëhu Kosovë, zëhu nëna i me dashur, zëhu oj. Cila matë se zezë, ta po u udhen, u Ali Podrimja. Fat zez, kop zez, mot i latarshëm, i ngrysur. Tishe erudit, mjeshtër i fjales, në arta akrisur. Lumlumi kërë vepra, kun gjitë shkollët, me të larta të arritë shmëris. Ishe dhe dëmbetësh, i përjetëshëm, kolos i letërsisë.